Njeriu edhe në këtë dunja do të fiton shumë, edhe në ahiret do të fiton shumë prej këtij ibadeti. Anë rregull, nga anë ahiretit, në rregull, shpërblimi është shumë i madh, derisa njeriu e fiton edhe xhenetin Allah. Çfarë dobi e ka për dunja? Edhe në dunja ka dobi përveç atij raportit mirë, përveç asaj kënaqësisë familjare. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Men sarrahu an yubsata lahu fi rizqi." Kuj dëshiron që ati ti shtohet rizku, ti shtohet pasuria, wa an yunsa lahu fi athari, dhe ti zgjatet dhe ti shtyhet ati e xheli, ti zgjatet jeta. Feljesil rahime, le ti mban lidhjet e mira me të afërmit e ti. A don me të shtu risku? A don me të shtu pasuria? A don me të shtu bereqeti? A don me të zgjat jeta? A se dikush ka mundësi me thona nuk du me më zgjat jeta, sidomos në këtë kohë, a bile ka prej trive të cilve halon moshën matë mirë nuk ju jetohet. Dhe nuk ju jetohet normal shkaku i harameve dhe shkaku i kthimit shpinës ndaj dinit Allahut Azza wa Xal. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Më i mirë është ai i cili i zgjatet jeta dhe i shtohen punët e mira." Me të zgjat jeta me punë të mira është hajër. A don që të zgjatet jeta? A ka mundësi të shtyhet e xheli? A dietarët në lidhje me këtë hadith dhan dy mendime. Një grup i dietarëve thënë, nuk të shtohet e risku ma shumë se sa Allahu ta ka caktuate. A risku njeriu e ka caktuar ende për arë në dunja. A nuk shtohet risku ma shumë, po çka? A të risk që e ki, Allahu t'jep bereqet në ta. A ti ke pas mi iman në mujt 200 ose 300 euro. Nësi i viziton të afërmit, kimi iman 500? A thani jo. Njëjt kimi iman 300. Po çka, ki me pas bereqet ma shumë, edhe a i merë 300, edhe ti i merë 300. Ti i krynë ku me ditë sa punë të hajrit, ndërsa ati nuk i dalin. Allah u tjep bereqet në ta, dhe Allah të zgjat jetën. Thënë jo, nëse ki të caktuar me jetu 60 vite, ti 60 ki me jetu. Po çka, Allah ka me dhonë bereqet në ta shumë, dhe 60 vjeqari, i cili nuk e ban këtë ibadet, dhe 60 që tjetër i cili e ban këtë ibadet, do të kenë dalim të madhë shumë në bereqetin e jetës tyre. Kjo është një mendim i dietarëve. Mendimi tjetër i dietarëve thotë jo, Allahu Azza wa Xhel ta shton riskun të vërtet. Ke pas mi marë 300 po, ka mundësi mi marë 500, vetëm se ke bo këtë ibadet. Ke pas mi jetu 60 vite, Allah ta ka caktu me jetu sa 60 vite, ti viziton ta fërmit vazhdimish, si lësh mirë ndaj tyre, ka mundësi Allah me ta shtu jetën, qka? Me jetu 70 vite. A ka mundësi me ndru e gjeli? Ndërsa Allah Azza wa Xhel thot, i dhe gjë e gjeluhum, kur t'ju vjen atyre e gjeli, la jes të akhirun e saaten, o la jes të akdimun, s'ka mundësi më dvonohet as një minut, s'ka mundësi të shtyhet, dhe s'ka mundësi të vjen para kohë. A ka mundësi të shtyhet e gjeli? A ka mundësi të zgjatet jeta? Thënë këtë dietar po. Kur Allahu Azza wa Xhel e ndron caktimin e ti. Dhe kjo është caktimi i cili është në dorën e melajkeve, në duart melekut, i cili është përgjegjës që nesër të vjen momenti dhe vjen ta merë shpirtin. Shkruan që filani në moshën 60 vjeqare vdes dhe largot për i kësaj dunjaje. Për shka këti ibadeti, Allahu Azza wa Xhel thot fshinje, shkruan 60 po, fshinje, edhe shkruje 70. A ka mundësi kështu? Thanë kjo është duke u bazu në jetin që Allahu thot, jamhu Allahu, ma jesha'u, wa yuthbit. Allahu Azza wa Xhel fshin, qka donë, edhe vërteton, vullos diçka tjetër. Wa indahu umul kitab, ndërsa të Allahu është libri kryesor, Lauhi Mahfudhi, i cili nuk ndryshon asnjëherë. Anë Lauhi Mahfudh nuk ndryshon caktimi Allahut. Caktimi që është në duart e melajkeve,
ka mundësi të ndryshon kur? Kur njeriu i ban ibadet Allahut ashtu si kërkon Allahu. Po pra Lauhi Mahfuz nuk ndryshon kur gjo. Në realitet, Lauhi Mahfuz nuk ndryshon kur gjo. Po pse atëherë ndryshon? Nduart e melajkeve, kjo është me tregu rëndësin e madhe që e ka kjo ibadet ndinin Allahut Azza wa Jall. Pra ai i cili i viziton të afërmit dhe i mban lidhjet e mira me to, Allahu i ashton riskun dhe i asgjat jetën.